Një test operacional I lëshimit për raketës balistike ndërkontinentale Minuteman III ishte I suksesshëm ushtria amerikane lëshoi një raketë balistike të parmatosur nga baza e saj e forcave ajrore në Kaliforni në një shfaqje gatishmërie bërthamore. Një test operacional I lëshimit raketës balistike ndërkontinentale Minuteman III ishte I suksesshëm të mërkurë në mëngjes rreth orës 1:20 të mëngjesit. Ai u zhvillua nga baza e forcave hapsinore Vandenberg dhe përshkruaj një test rutini planifikuar vite më parë. Qëllimi I nisjes testuese ishte të vërtetohet dhe të verifikonte sigurinë, efektivitetin nga dishmërinë e sistemit të armëve bërtamore si pas komandës goditjes globale të forcave aerore. Koloneli Brian Titus, zëvëndëskomandanti nisjes hapsinore Delta 30, ishte autoriteti vendimit të nisjes për raketën e parmatosur. Ermenët dhe gardianët që kryen këtë mision janë jetik, disa nga personeli më I pranuar, më I përkushtuar me njësërin forcat aerore të Amerikës të Titus. Këto nisje testimi demonstrojnë nga dishmërinë e forcave bërtamore së bashkuara dhe ofrojnë besim në vdekjen edhe efektivitetin e parandalimit bërtamor të vendit, shtoi ai. Bazat e forcave hapsinore në Vandenberg është shtëpia e skuadronit të testimit të fluturimit 576 të komandës së goditjes globale të forcave aerore, e cila është vetëm një skuadrilë testimi dedikuar ICBM në SHBA. Sekretari I shtypit të Pentagonit, generali Pat Ryder, tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës I kanë transmetuar një njoftim para kodit të sjelljes së Hagës. Ai shtoi se Shtetet e Bashkuara njoftuan gjithashtu qeverinë ruse për testin për shkak të detyrimeve ekzistuese me nisjen që erdhi mes tensioneve në rritje mes dy vendeve.